Partitë politike deri më tash nuk kanë dhënë një propozim të qartë se si duhet të jetë zgjidhja për postin e presidentit. Sipas deputetit të PDK-s Edi Hoxha, posti i presidentit i takon partisë që ai përfaqëson. Për arsye se siç thot kryeministri i takon LDK-s, ndërsa kryetaria e kuvendit e propozuar nga vetvendosje. Është çështje e ndarjes së pushteteve në mes të partive politike. Sigurisht që nëse njëra e ka pozitën e kryeministrit, ish dashit tjetra të ketë pozitën e presidentit, duke e marë parasyshe në bazë të kushtetutës, kryetari ku vendit i takon partisë më të madhe në vend, që në këtë rast është zonja Vjosa Osmani, me propozim të levizjes vetëvendosje, dhe në aspektin e ndarjes e pushteteve, gjithmonë ka qenë praktik që një nga pozitat i ka taku partive kryesore politike. Ishte propozuar një tryezë nga kryeministri Hoti për gjetjen e një zgjidhje, por shumica e partive politike po hezitojnë të marrin pjesë. Nën kryetari i AK-s Pal Lekaj rikonfirmon qëndrimin e kësaj partie se nëse nuk votohet Ramush Haradinaj për president, si zgjidhje janë zgjedhjet. Ne në tryezë marrim pjesë, por ne jemi qartë që i vetmi kandidat për president që mund votohet nga a këja është Zoti Haradinaj. Unë mendoj që parti tjera duhet të kenë një kompromis, duke u bazuar në figurën e Zotit Haradinaj, që mendoj që është autoriteti ma konsensual i gjithë spektrit politik, por edhe i qytetarë. Ne kemi ba qarë që nëse nuk zgjidhet presidente, atëra është bazë kushtetutës, vendi shkon në zgjedhje. Deputetja e vetëvendosjes Mimoza Kusari Lila teksa flet për postin e presidentit. Problem në radhë të parë sheh mos funksionimin e shtetit në aspektin ekonomik, social e politik. Tash është tepër e rëndësishme që ne të kemi një zgjidhje për situatën problematike në vend, e cila karakterizohet me krizat e njëpasnjëshme nga shëndeti publik, krizën ekonomike dhe sociale dhe natyrisht kriza politike e cila më së shumti po reflektohet në kuvend ku kjo qeverisë po mund ta ketë as minimumin e thjesht apo kuorumin prezent për të vazhduar seancat apo për të votuar projekt ligj. Profesori i shkencave politike në Universitetin e Prishtinës Afrim Hoti vlerëson se nuk duhet të mendohen zgjedhjet si opsion për dalje nga kriza, bën thirrje që partitë politike të gjejnë konsensus për postin e presidentit. Nuk kemi nevojë që të shkojmë në zgjedhje sepse mendoj se rrethanat janë absolutisht kundër mbajtjes së zgjedhjeve. Sikundër që nuk duhet pritur afati kushtetues, sepse çështja e presidentit kërkon konsenzus të subjekteve politike ose të partive politike në Kosovë dhe ky konsenzus nuk mendoj se do të artikulohet në mënyrë më të qartë ose do të sforcohesh nëse mbahen zgjedhjet. Kryetaria e kuvendit Vjosa Osmani do ta ushtrojë mandatin e presidentit më së gjati deri me 5 prill 2021 dhe brenda këtij afati kohor partia duhet ta gjejë një zgjidhje për president të ri, ndryshe duhet të mbahen zgjedhjet. Të përkushtuar ndaj